Do që më deklaratën e Schneider në lidhje me Mourinho dhe pretendimet e ti në prag të finales. Me mua në studio është bashkuar Florian Riza, specialist futboli dhe një kosisht përgjegjës në futbolin e femrave në FSHF. Zotë Riza, përshëndetja. Përshëndetje, mirëdita. Gjithashtu gazetari i Temës, Fatjon Baze. Fatjon, përshëndetja. Përshëndetje. Pa me dhe insertin me Schneider, një futbolist i shuar holandez, i cili ka luajtur me Mourinho në një mirë dhe tregon disa sekretet e tij. Ai thotë se këto janë thjesht pretendime për të krijuar tek skuadra e tij në një farë mënyre t'i japi besim dhe t'i motivojë që t'i japi maksimumin. Ju si e shikoni këto deklarata? Unë shikoj kështu që i referohet paktën sezonit vitit 2010 apo jo. Jemi 2022-shin, pas 12 vjetësh, besoj që gjëra ndryshon Mourinho, ndryshon situata. Por që secili prej ekipeve në varësi të kohës që kanë dispozicion për të luajtur ndeshjen finale, ka avantazhet dhe disavantazhet e tij, se nuk mund ta themi dhe nuk mund ta marr për të mirë që nëse ke 12 ditë kohë pa luajtur ndeshje futbolli, kjo është një kohë mjaftueshme dhe e duhur dhe shumë e duhur për të përgatitur finalen, dhe nëse ke 4-5 ditë kohë, kjo është një kohë e pamjaftueshme. Pra, nëse ke 12 ditë kohë, do thonë që ritmi pothuajse ka rënë fare, është fundi i kampionatit dhe do duhet të rigjesh edhe një ritmin për ty në ritmin që kërkon një finale, siç është kjo e Conference League. Pra, në këtë kuadër, themi që Roma është favorite. Favorite, ndërsa në kuadrin e ditëve të pakta apo ndeshjes shumë decisive që luajti Roma për të kualifikuar në atë për të siguruar vendin e saj në Europa League, ndoshta lodhja do të tregojë ato defektet që ka një ekip i cili ka vjen nga strapacimi fund sezonit dhe ndeshje. Pra, nuk është se mund të themi që pritet me thik dhe ka formulë absolute standarde që nëse ndodh kjo do ndodhë kjo. Të gjithë ekipet, të gjithë lojtarët përshtaten, por Mourinho rikthehet edhe një herë në vëmendjen e njerëzve, edhe pse ndoshta jo në nivelin që pritet. Besoj që ky është një argument që është i kaluar tash. Është gjithnjë Mourinho është gjithnjë një trajner që krijon lajm sidomos në kur ka të tilla ndeshje decisive. Unë mendoj që është favorit që Roma ta fitojë trofeun e Conference League, edhe për faktin se ka një trajner si Mourinho, i cili deri tani nuk është se ka humbur asnjë finale kudo kur ka luajtur. Megjithatë, edhe tek skuadra e Feyenoordit, optimizmi, motivimi është mjaft i madh pavarësisht siç e tha edhe zoti Riza që ajo distanca e ndeshjeve që nuk kanë luajtur, finalja mbetet finale dhe motivimi mbetet shumë i madh për dy ekipet dhe kanë të njëjtin qëllim për ta ngritur lart trofeun që luhet nesër në Albania. Roma dhe Feyenoordi duan të fitojnë finalen e madhe, por pa diskutim, një finale është edhe për Federatën Shqiptare të Futbollit. Shumë punë, një punë kolosale për këtë organizim. Ju jeni pjesë e FSHF, si keni parë gjithë të event kaq madhor për historinë e Shqipërisë? Kam parë që nga dita e parë, besoj që kjo daton që nga momenti i aplikimit në UEFA për të mirëpritur një nga trofet që UEFA organizon dhe besoj që ajo që ka karakterizuar Federatën Shqiptare të Futbollit, ajo që ka karakterizuar presidentin, komitetin ekzekutiv, sekretarin e përgjithshëm, të gjithë njerëzit që punojnë në federatë, është besimi i madh që ata kanë tek vetja. Besimi i madh që mund t'ja dalin, besimi i madh që kjo është një organizatë e cila di të përshtatet më së miri edhe në vendet kaq cilësore, kaq madhështore siç është kjo finalja e parë UEFA Europa Conference League. Neve jemi një shteti vogël, jemi një federatë vogël, gjatë gjithë këtyre viteve kemi organizuar turne dhe shumë turne të gjitha moshave, të gjitha niveleve, i kemi organizuar shkëlqyshëm, por këtu kemi një ndryshim rrënjësor, pra hapi midis atyre që kemi organizuar dhe kësaj që po organizojmë është shumë i madh. Kështu që unë Gjerasin të falenderoj të gjithë ata që po e bëjnë të mundur që kjo finale të mos ketë asnjë dyshim, asnjë pikë pyetje për sa i përket nivelit optimal të organizimit të saj. Megjithatë, ka pasur edhe pikë pyetje, kjo është ngritur edhe në mediat e huaja. Ju Fatjon, keni lexuar, keni shkruar në gazetën Tema, pse vjen ky fenomen? Ndoshta nga fakti që jemi një vend i vogël, një federatë vogël. Skepticizmi realist ka qenë paksa i madh tek mediat e huaja, edhe tek tifozët, edhe tek instancat e europiane. Megjithatë, kjo vjen prej faktit nga që kjo është hera e parë që Shqipëria organizon një finale të tillë dhe është një nga gjërat më të rëndësishme. Unë do të thoja është ngjarja e dytë më e rëndësishme historike që ka ndodhur futbolli shqiptar pas kualifikimit tonë që ne kemi bërë në Europian. Kjo është eventi gjëja më e madhe që futbolli jon ka arritur deri në këtë momente. Unë besoj se çdo gjë do shkojë në
sipas organizimit, sipas gjitha masave që ka marrë si Federata Shqiptare e Futbollit, si qeveria, si Ministria e Brendshme, si bashkia, deri tani gjithçka ka shkuar si themi për zmbari, nuk janë shënuar disa incidente të vogla sporadike që nuk është se kanë ndonjë vlerë shumë të madhe, janë disa që ndodhin në gjitha finalet. Megjithatë, edhe në rast se mund të ketë ndonjë konflikt siç pretendohet para ndeshjes e pas ndeshjes, unë besoj që edhe këto janë gjëra normale. Jo më pak se para një jave në finalen e Europa Ligës në Sevilla në Spanjë, që është një shtet super i fuqishëm krahasuar me ne, edhe atje pati incidente shumë të rënda. Në të gjitha finalet europiane janë shënuar incidente. Kështu që edhe nëse ndodh në Shqipëri nuk është se duhet ta trajtojmë si diçka si ndonjë dështim të madh. Janë gjëra që ndodhin. Megjithatë, deri në këto momente dita, duke nisur që nga paraditja e sotme, Tirana thuaj se ka qenë në fest, kanë bërritur tifozët e parë në portin e Durrësit, kanë bërritur në Rinas, gjithdo që ka shkuar sipas planit masave të marra nga ana e policisë shtetit, tifozët pavestojnë në përthuajse në gjithë rrugët e kryeqytetit ku janë akomoduar. Vetëm pak në momente më parë në shitjen e Skënderbejit ka një mbi popullim, ku gjithë janë mbledhur, përthuajse një pa kisha disa pamje, duhet prisej një orë në rradhë për të bërë një foto tek trofeu konferencës TIK. Deri në këto momente, besoj se dita e sotme do të jetë një ditë feste, nuk besoj se do të ketë incidente, vetëm dita e nesërme që mund të shënoj, por nuk besoj pasi të gjitha masat, protokolli është shumë i rrep, besoj se çdo gjë shkojnë sipas. Duhet patur kujtesë duke parë ato ngjarje që kanë ndodhur kohët e fundit në Angli, në Itali. Ju ftoj ndikemi një insert pikërisht për tifozët dhe mënyra se si duhet organizuar dhe rëndësia që forcat e policisë duhet i japin kësaj finale. Duke parë ngjarjet e fundit, incidentet ndodhura në stadiumet kryesore të Europës, sigurisht që frika është e madhe për të pasur përplasje edhe në Tiranë. Zoti Riza, duke parë çfarë ka ndodhur në Angli, edhe në Premier League angleze, ka frikë, ka pasiguri? Jo, nuk ka pasiguri. Sepse unë mendoj që masat janë marrë dhe janë të tilla që në mos ketë asnjë lloj përplasje midis dy tifozrive. Pra se cilat kanë pjesët e tyre ku do operojnë, në rrugët e tyre për shkuar në stadium, e kështu me radhë. Tani, unë nuk them që dikush mund të shkojë të provokojë, e kështu me radhë, këto janë gjëra që mund të ndodhin, por nuk janë pjesë e pasigurisë që duhet krijohet për sa i përket ndeshjes. Ndeshja në vetvete nënkupton që dita e nesërme do të jetë një ditë shumë e impenjushme për sa i përket transportit të gjithë tifozëve që do vinë për të dyja tifozërit, pra do të vinë nga të gjitha drejtimet për ty në Shqipëri, qoftë nga aeroporti Rinasi, qoftë nga portet e Shqipërisë apo nga kufit toksor, dhe do të jenë të organizuar, pa janë parashikuar, janë marrë masa se si do të jenë funksional rrugëtimet e dy tifozërive për të ardhur në Tiranë dhe drejt stadiumit. Kështu që në këtë aspekt unë mendoj që nuk ka pse të ketë problematika apo përplasje midis dy tifozrive. Ajo që do ta bënte entuziastme situatën do jetë festimi pas ndeshjes. Ne besoj që deri përpara ndeshjes askush nuk ka interes që të krijoj incidente për të prishur. Po, gjëja kryesore është menaxhimi. Shikoj, ne kemi unë mendoj që policia shqiptare është e afërt për të menaxhuar situata dhe do ta tregoj edhe sot dhe nesër. Gjatë gjithë ditës që e kam mundësi të menaxhoj qoftë dhe huligan të përmasave të Feyenoordit apo të Romës, nëse ata do të kenë ndonjë shu. Zakonisht ndeshjet vetëm kur kanë episodet ka pakëndshme brenda tyre mund të shoqërohen me problematika jashtë fushë. Zakonisht finalet janë të qeta, pjesa më e madhe e tyre luhet për të mos u ndëshkuar nga kundërshtari, pra janë shumë të kujdesshme si ndeshje. Të dy ekipet e kanë një gjë të tillë, qoftë Roma për shkak të trajnerit, i cili luan gjithmonë në pritje dhe është një trajner i cili do të shfrytëzojë momentet më kulmore të ndeshjes për të shënuar golin apo të çuar në avantazh Romën, por ashtu dhe Feyenoordi në krahasim me të gjithë ekipet e tjera holandeze, është një ekip më i organizuar për sa i përket ekipeve holandeze, ëh. Pra në mbrojtje është një ekip që shumë ndeshje, edhe ky zgjedh në pjesën e dytë, nuk është ekip që luan shumë agresiv që nga fillimi i ndeshjes. Ndoshta kjo mund ta lërë për një kohë gjatë një ndeshje pa atë agresivitetin e dur. Mendoj që kjo, si thash, duhet të ketë diçka konkrete në fushë që tifozëria të marrë flak dhe të jetë, si thua, agresive ndaj një tifozërie tjetër. Për të theksuar është sepse
në ndim të policisë shqiptare kanë bërritur prej ditës djeshme forca policore nga Holanda dhe nga karabinier nga Italia, të cilët po bashkunojnë me autoritetet shqiptare për të menaxhuar sa më mirë ata tifoz problematik ose siç quhen huligan që të shmangin incidentet mes njëri tjetrit. Edhe masat në stadium besoj që janë marrë në mënyrën e durë, të dy tifozërit do të jenë pas sportave, pra nuk kanë asnjë afrimitet me njëra tjetrën për të kenë ndonjë incident të mundshëm. Madje në tribunat përballë shumë bileta ja do ketë tifoz shqiptar, do ketë tifoz holandez, tifoz nga të Romës, të cilët do të jenë bashkë njëri tjetrin, nuk besoj se do krijojnë ata ndonjë incident. E vetmja frikë është normale e huliganëve, por të cilët besoj se forcat e policisë do të arrinë të menaxhojnë në mënyrën e durë, duke parë që sot, nga dita e sotme, deri nesër, deri në shoqërimin e tyre në stadium, ata do të kenë pas tyre policinë e shtetit. Për këtë finale UEFA Conference League do të akordohen nga qeveria e futbollit evropian 5 milion euro për skuadrën fituese. Mendimin e regjisë do ndjekim edhe një insert i cili bën me dije se përveç këtij bonusi, pra do të ketë gjithashtu edhe një kualifikim në Europa League, megjithatë si Roma edhe skuadra e Feyenoordit kanë arritur ta sigurojnë biletën për Europa League sezonin e ardhshëm. Mirë ndroqëm kronikën e cila fliste për bonusin që fiton skuadra finaliste e Conference League. Tani do të lidhemi me gazetarin Altin Sulçe, i cili ndodhet në stadiumin e Rëllbenia, ku ndoqi konferencën e trajnerit të Romës, Jose Mourinho. Altin, çfarë tha Mourinho në konferencën e shtypit? Mourinho tha shumë gjëra, bënda shohën e radhës, drillon naturisht të shquet, për këta kishe një konferencë gjatë, foli për impresionet e para dhe për meritën që mund të ketë një vend i vogël si puna jonë, stadiumi së është i vogël, por UEFA ka drejt të çojë futbollin në çdo vend, ose edhe në Shqipëri e duan. Nuk e kam parë qytetin, por nga ana tjetër jam i kënaqur, tha, sepse në aeroport na shërbyen shumë mirë dhe dolëm shpejt, jo si në viteshe, me viteshen ku ndejtëm 2 orë sikur ishim kriminalë, sa Jose Mourinho. Natyrisht ne do të jemi të kënaqur me deklaratat e para të Mourinho, sa pyetën për Marash Kumllën e tha kishte edhe batut për goditjen që kishte ai në stërvitje bëri keq për atë. Nga ana tjetër, Ora News i bëri një pyetje Mourinho's lidhur me impresionet në vendin tonë që pati ai në orët e para, por pyetja e dytë ekskluzive jona ishte lidhur me se çfarë mund të bëjë një special one për një special match. Natyrisht aty ishte Mourinho vuri kufjet dhe në fund fare i tham, pasi i hoqi Mister, i tham që ne kufjet nuk duheshin, se unë të thash në anglisht, tha pse në anglisht folje dhe aty plasi hilaritet në salë dhe u pytja, u përgjigj për herë të dytë pra në anglisht, si që ka gjithmonë Jose Mourinho në të tilla raste. Natyrisht ishte një intervista cila është edhe me Pellegrinin, por dhe me Mancinin, dy futbolistët e Romës, të cilët folën për rëndësinë e kësaj finale të madhe, e cila do të luhet në ditën e mërkurë, në orën 21:00 në Air Albania, pra finalja e Ligës Konferencës. Unë shikoj këtu edhe disa tifoz të Feyenoordit këtu, të cilët kanë ardhur nga Holanda, po shijojnë birat në Shqipëri dhe po janë duke u kënaqur. Hello. Hello. Where are you from? From Rotterdam, of course. Rotterdam. Yes. Okay. Yes. Welcome to Albania. Yeah, thank you very much. Okay. Yeah. Who's going to win tomorrow? Yeah. Feyenoord, of course. What do you think? Why? Why? Yeah, because they deserve. Last year I was on holiday. It was July, in the beginning of July, in the first game against Drita. Yeah. Yeah. And now tomorrow it's our last game. And we're going to win. Okay. But Mourinho is a very good coach. Yes. As Roma is a very good team. Yes. Let's see. Let's it will be the game. the toughest game. In this year. Okay, është nga Rotterdami, është tifoz i Feyenoordit, dhe sot do jetë ndeshja më e vështirë për ta përmbledhur me pak sekonda që mos ha kohë. Është ndeshja më e vështirë që do të ketë Feyenoord, për sa i përket sepse Mourinho është një lojtar i mirë, trajner i mirë, Roma ka lojtar të mirë, prandaj do jetë ndeshja më. Thank you very much indeed. Okay, thank you. All right, let's have some speaking here with some gentlemen here than some ladies. Hello. Can we speak? We are live for Albania television. So
Where are you from? We're from the Netherlands, from the south of the Netherlands. Yes. Yeah, in Maastricht. Yeah, you enjoy here the time in Albania? Yeah, it's a beautiful country. What's your name? Iris. Iris. I think tomorrow is going to be a difficult match, Roma Feyenoord. Yeah. Who do you think is going to win? Yeah, that's a difficult question. I think about that. And when I was home, I said to my parents, I think Roma will win. But I'm, of course, for Feyenoord, yeah, because it's the Netherlands club, yeah. I'm going to ask you, hello, we are live. Where are you from? I'm from Holland. Welcome. You support Feyenoord? Yes, of course. Who's going to win tomorrow? That is a stupid question. You know that Feyenoord going to win. Stupid question. I ask Mourinho as well. He saw me he's going to win Roma. Yeah, Feyenoord is a good team. Okay. So. I pyes drilon vajzat që janë nga Hollanda dhe më thonë është një pyetje budallaqe, e çmendur që thoni kush do fitoj Feyenoordi apo Roma. Okay, what about you? Are you first time in Albania? Yes, first time. Yes. It's very nice country. Okay. You enjoy it? Yes, very much. We stay in Durres. Very nice people. Everybody's friendly, so maybe you're coming again here. Yes, maybe. Okay, yes. Okay. Yes. Enjoy your time here. Thank you very much. E pyet zonjën nëse ka ardhur për herën e parë nga është e parë që është në Shqipëri apo jo. Janë sa diem këtu që janë tifoz Feyenoordit. Natyrisht janë këtu. Guys, we are live. We are live. We are live. Thank you very much. Where are you from? What, Rotterdam? Rotterdam! Tomorrow, difficult match? No, not difficult. Yeah. Donis Roger! Het lied van Feyenoord! Op de rand, kameraden, op de rand. Feyenoord! Geen woorden, maar daden. Leef Feyenoord! Kjo është atmosfera drilon, kjo është fantastike që ndodhë të Tiranë, do me thënë ne jemi akoma në i moment kur të jo të gjithë i pozët janë, në aeroportin e Rina si të gjithë janë duke ardhur të gjithë fluturime, do me thënë mi 300 fluturime do jenë këtu, darka do jetë fantastike fare, sepse prurje nga Feyenoordi, nga Italia, nga gjitha Tirana është kryeqyteti i futbollit evropian, për ditë nesërme dhe nesërme, natyrisht por policia duhet këtë kujdes shumë, sepse në momente që kaloi autobuzi Romës, pati pak gasmime nga tifozu me ca letra që i dheshin drejtim tyre, duhet marrë masa që mos kemi asnjë lloj incidenti. Atmosfera këtu është fantastike fare, ja e pyesim edhe një herë, where are you from? From Holland. Rotterdam. Okay, who's going to win tomorrow? Feyenoord. Yeah, why? Because Feyenoord's going to win. Yeah, of course. Better team? Yeah. We have better team. Squadra Mir, ja e bëjmë edhe një herë. I don't speak English, my friend. Kjo është e gjitha atmosfera përsa i përket e kësaj lidhje direkt që kishim ne me tifozët e Feyenoordit të cilët janë këtu në ambjentet e stadiumit Air Albania, por jo vetëm në këtë kafe këtu, për në gjithë kafet për rreth janë tifozët ndryshëm, janë ata që supportojnë tashmë ekipin e tyre dhe janë bindur për nesër për i fitore. Në pytje drilon? Altin, atër kishë një pytje nga Zoti Riza, i cili është në panel. Përshëndetje, Altin. Po, Zoti Riza, përshëndetje, kënajsi. Përshëndetje, kënajsi dhe për mua. Lutëm, thuet që gazetarët kanë atë pytje $1 million, e ke formuluar ti pytje në tënde $1 million? Për kë? O për atë që do dhja bësh, pa a ke formuluar, e ke në mëndja bësh se ke formuluar akoma? Pa, e kisha formuluar, e kisha për special one, e kisha i pyti në konferencë për shtypë, kisha ora njëzë. E konsumove, basi e ke formuluar, e konsumove. Në të rrishë, Flori, të përshëndes,
të përshëndes dhe të falenderoj për kontributin që jep gjithmonë emisionet televizive dhe kjo është e rëndësishme, një ndër specialistët më të mirë në vënd. Drilon, kjo është panorama, nuk e di, nëse ke pytje tjetër? Okej, sa o përket dhe tifozve, pash pak tifoz të Romës, nuk e di një intervista që ke pasur gjatë ditës e sotme, ka pasur si kanë qënë impresionet e tyre? Po? Në fakt, kishim pak më parë edhe tifozët e Romës të cilët ishin jatë, po mundohemi të qikojmë edhe në anën tjetër, sepse ka shumë tifozë të cilët janë dhe në pjesën tjetër të stadiumit. Ne ishim patëm dhe intervista, ju e patë live edhe tifozët e Romës, nuk ka qenë aqë të shumë sa Feyenoordi i cili është pozicionuar në pjesën qëndrore qytetit, tifozët e Romës do jenë në pjesën e liqenit, por në momenti kur mbriti autobuzi, në momenti kur kishim pamjet të dhëna nga operatori jonë Alban Gjokaxhi, direkt i cili kapi gjithë momentet, aty kishim intervista me tifozët e Romës dhe ata kanë dëshirë që të bëjnë maksimumin me skuadrën e tyre, naturisht ta suportojnë atë, ishim pranë autobuzit që ta përshëndesnin ekipin i cili erdi, po në fakt nuk u fut në hotelin ku do të akomodohet ekipi, por naturisht do të ishte një pozicionim në stadiumin Air Albania përsa i përket konferensas për shtypi. Ja, kjo është atmosfera rreth qarkut stadiumit. Mbas në orën vijim do të kemi akoma më shumë njerëz, do të ketë akoma më njerëz. Janë disa tifoz të Feyenoordit të cilët të Romës, të cilët tashmë po vinë në ambientet e stadiumit Air Albania, naturisht. Kjo është atmosfera të rilon për momentin, ne do të mundohemi që të kemi dhe intervista tjera përsa i përket kësa ngjarje më të madhe, ngjarjes më të madhe sportive në vënd, që do të thotë një reklam e jashtëzakonshme për vëndin tonë. Mirë Altin, të falenderoj për këtë lidhje, do të jemi sërish. Shkojmë në një hapësirë publicitare dhe kthehemi më pas në studio për të folur sërish për finalen Roma-Feyenoord. Jemi në studio, flasim për finalen e Conference League. Zoti Riza, Roma e kërkon me patjetër një trofe të madhe, ka vite që i mungon kryeqytetit Italisë, ka pasur një periudhë të vështirë, por duket sigur me Mourinho në shumë afër për të sjellë një trofe në kryeqytet. Kjo mund të jetë e vërtet. Mendoj që në finale shanset janë të barabarta për të dy ekipet. Roma do të luajë shanset e saj, është më afër Shqipërisë, është më afër mentalitetit. Do të ketë dhe mbështetës më të shumë, do të thoja unë italian për Romën në stadium, nëse do të ketë shqiptarë shumë. Dhe Mourinho është një trajner i cili mund të jetë më i organizuar, më i mbledhur, më i strukturuar në një finale se sa kundështari i tij. Sa për të ndihmuar Sulçen, tifozët e Romës ishin tek ishka ve Flora, me fjalë ishin mbledhur aty. Nëse do. Megjithatë, zoti Riza, ishin pak tifozë që kemi pasur edhe gjatë gjithë ditës sot intervista me tifozë ndryshëm që kanë ardhur në kryeqytet. Mos ndoshta janë Durrës apo kanë lënë për momentin e fundit. Unë siç thashë në fillim të emisionit, tifozët do të vinë nga të gjitha drejtimet drejt Tiranës, por pjesa më e madhe e tyre pritet të vinë në Rinas. Dhe avionët të parkohen në Kukës. Pra, e gjithë kjo, dita nesëm të tjetë një dit e vazhdushme e qarkullimit të mjetëve nga Rinës i drejt Tiranës dhe një zinxhiri tillë mjetësh, qoftë dhe mjetësh private, personale, që do të vinë, një pjesë e madhe ka ndaluar në Durrës, një pjesë e madhe ka ndaluar në Vlorë, disa në Shkodër, ka shumë tifozë të Hollandës që vinë me makinat e tyre dhe ka ndaluar në Maltëzi. Por në dita e nesërme do tjetë e mbushur dhe të shikoni se qëfar transformimin do të ketë Tirana si qytet nesër. Nesër do duket plotësisht, ku nga një kra do tjetë njyra e verdhëkuqe e Romës dhe pasaj bardhëkuqet e Feyenoordit që do tjetë në kra në tjetër. Por për ndeshin mendoj që Roma, në atë mendimin tim, Roma është më afër përsa i përket titullit të Conference League. Qëndrojmë edhe pak tek Roma, tek konferenca e Mourinho-s, nga smove pak më parë kolegun Altin Sulçe, por që ka bërë lajmë në portalet shqiptare batuta e ti me Mourinho-n, ku i thot special one. Nuk i kisha ndjekur, po thjesht, do më thënë, doja ta pyesja që pyetja, do më thënë, ajo pyetja esenciale. Si duke pas ka qenë pyetje speciale për special one. Pa pikrish. Po aji, mendoj që
Është edhe i vështirë komunikimi kur je. Është shumë shumë i vështirë. Kam rastisur në një nga këto eventet e organizuara për lojtarët më të mirë të vitit në sezonin 2019. Edhe ky Mourinho ka braktisur sallën, sepse moderatorja tentoi të bënte një, le të themi, një bisedë pak më shumë si thua më përkrahse ndaj kundërshtarit të tij, dhe në moment ai u detyruaj la intervistën mes një sallë të mbushur të Las Calas në Milano. Po gjithsesi këto mbeten pjesë shumë anësore, esenciale është ajo që është e vërtetë është që në fushën e lojës ai ditë sillet si një kampion, ai ditë sillet si një fitues, ai ditë sillet të rëmbej trofeun që mund ta marrë te kundërshtari. Mirë, tani ju thotë me pyetje për Mourinho, do të thënë në Tiranë ka qenë shumë e madhe, duke pasur deklaratat e presidentit federatës i cili ka thënë që jam bëj tifoz për Mourinho dhe me Romën për shkak të kundërshtarit. Kryeministri Rama gjithashtu kanë deklaruar që jemi tifoz me Mourinho. Sot gjatë ditës është shpalosur një banderolë shumë e madhe tek Universiteti Politeknik, një ku i dedikoi trajnerit portugez, një mirë se vini në një Romë të vogël. Pra mikpritja për Mourinho ka qenë shumë e madhe, duke qenë se në Shqipëri ka dhe shumë dashamirë. Bezike, edhe në Portugali nuk e kanë pritur kaq mirë. Kjo ka sjellë deklaratat e tij, i cili ka vlerësuar pozitivisht kryeqytetin e Tiranës, për cilën tha që është hera e parë që e vizitoi dhe më ka pëlqyer deri në këtë moment. Në aeroport gjithashtu i kishte pëlqyer mikpritja, pasi tha mbaruan punë shumë shpejt, duke siç e tha edhe kolegu Artin Sulçe, në Hollandë në vitesë ishin detyruar të prisin 2 orë. Pra deri në këtë moment Mourinho nuk është se ka për Shqipërinë në periudhë polemike, por vetëm se ka shkruar vlerësuar një gjë që më ka çuditur. Kam parë një foto të postuar tek Instagrami i Romës, të oficiali. Dhe kam parë atë vaporin me ata njerëz të famshëm që më ndoheshin. Kjo është bërë virale në fakt, po është. Shkonin në Itali, domethënë nuk kam se domethënë neve po i mirpresim. Po i mirpresim, do të mos na e kujto të shkurën, sepse shkurën e dim. Domethënë tani se thua se nuk ka arsye me fjalë. Domethënë nuk është Shqipëria ajo aty e aty. Ajo çfarë ka ndodhur, ka kaluar. Është komplet tjetër tash. Një metamorfozë totale. Mirë, tani ju ftoj të ndjekim një kronikë shumë interesante të përgatitur nga gazetaria Tea Çelmeta për historinë e Feyenoordit. Kemi në studio për diskutuar pikërisht për Feyenoordin, ka një histori të madhe, jo vetëm në land, por edhe në kompeticionet europiane. Zoti Riza, sa të rëndësishme janë statistikat dhe historia në prag të kësaj finale? Ja, për të thënë vërtetën janë shumë të rëndësishme. Sa krijon tradita, pra tradita e fitimit të kompeticioneve, tradita e fitimit titullëve kampion, traditë që trashëgohet. Pra, siç e kemi edhe në Shqipëri, pra, përgjithsisht ne themi që ato ekipe që kanë pasur traditën të fitojnë kampionatin kombëtar të futbollit dhe fitojnë. Pra kur dhe janë gjithmonë favorite në fillim gjithmon të çdo kompeticioni. Ne më i rreshtojmë këto si ekipe gjithmonë favorite. Në këtë aspekt Feyenoordi është shumë dhe për shkak shumë i fortë dhe për shkak se kundërshtari i tij direkt ka qenë një nga ekipet më të mira të Evropës, një nga shkollat më të mira të Evropës, një nga ekipet që ka prodhuar futbollistë që kanë janë pastaj më pas fitues të gjitha kompeticioneve evropiane në raport me gjithë klubet ku kanë luajtur. Pra bëhet fjalë për Ajaxin. Pra duke pasur një kundërshtar të tillë dhe ai është rritur shumë brenda vetes, për të qenë i denjë për kundërshtarin e tij. Është shoqërohet nga një tifozëri shumë e zjarrt. Ndoshta në këto vite që flasim, ajo ka mbetur si e tillë. Pavarësisht se në shumë vende evropiane, tifozit kanë ndryshuar, le të themi në Angli, që ato janë zhdukur plotësisht, për sa i përket huliganizmit tyre, ndërsa këta kanë mbetur aty ku kanë filluar. Pra janë po të njëjtët, kanë po të njëjtat standarde, po të njëjtat kritere, vazhdojnë të jenë të ashpër në të gjithë vendet ku shkojnë. Mendoj se ka marrë një vëmendje të madhe për shkak edhe të dy tifozërive, të cilat kanë shumë histori, kanë shumë tifoz, janë dy klube që në kampionatet e tyre kanë fituar, ndoshta Roma jo aq sa do donte. Por sa të rëndësishme do të jenë tifozët. Mourinho deklaroi edhe sot në konferencën mbështypje që kërkon që të ketë edhe mbështetjen e shqiptarëve, të cilët do t'i japin një shtysë më shumë për të shkuar drejt trofeut. Jo, është sigurt, tifozët shqiptar do të jenë në mbështetje të Romës, për shkak se shumica e tifozëve në vendin tonë janë përkrahës të futbollit italian. Megjithatë, siç e tha dhe Riza, tifozët e Feyenoordit janë më të zjarrt dhe me zor duhet të qenë se kanë bërritur edhe më herët në Tiranë se për në krahasim me tifozët e Romës, janë një grupim shumë i apasionuar për skuadrën e tyre dhe ka
ata kanë një histori jo fort pozitive me tifozërinë e Romës, para 7 viteve ata kanë pasur një konflikt mes njëri tjetrit. Një herë përplasën në Romë duke shkatruar. E qartë, por kishim edhe një insert në pjesën e parë të emisionit pikërisht për këtë fation, por dhe gjykata e Romës kishte dënuar 6 tifoz holandez, 6 huligan, të cilët kishin shkatruar edhe themi Romën dhe veprat atje. Vazhdoi diskutimi. Kjo, prandaj edhe masat janë aq të larta për shpangur të incidente, pasi të dyja tifozërit e kanë të akumuluar pak sa të rinatin mes tyre. Jo, masat janë standart, procedurë standarte. Do më thënë, ato janë të organizonë, oficeri UEFA-s, da i që organizonë këtë, është në nivelin ti maksimal. Pra, a i nuk do që kjo kur të ndodhi. Nuk është se bë specifike veçanë vendën për tifozat e Feyenoordit apo të Romës, sepse po këshu ishin ata të Frankfurtit dhe të Glasgow, po këshu do jenë ata të Liverpoolit me të Realit. Gjithmonë këto ndodhi. Procedura është standarte, ata kanë standartizuar këtë mënyrën se si do të operojmë në një stadion falset. Me jo dhe shpresojmë që gjithë gjithë shkoj si pas të planit masave. Interesant është fakti se rrugtimi Feyenoordit dhe në këtë finale ka njësur pikërisht në Kosovë, ku ndeshën e parë në konferensë ligë e ka luetur për pas skuadrës së dritës. Nga aty ka njësur të hapin e ma për në britur në finalen e Tiranës, ku ata do të bëjnë të pa mundurën për të taquar trofeu në Hollandë, edhepse Roma është pak sa më avantazhuar, duke qenë se ka lojtar më shumë eksperiencë që kanë luajtur me ekipe më të mëdha dhe janë më të përgatitur për ta edhe më të motivuar për ta fituar. Megjithatë, duke u ndalur pak tek historia e dy skuadrave në kompeticion. Edhe një ndryshim që se një sekondë Riza. Roma ka pasur dy humbje nga një skuadër norvegjeze si Bodø Glimt, ndërkohë ekipi holandez i Feyenoordit në asnjë ndeshje, pra nga fillimi deri në fund i këtij kompeticioni që ka mbritur në final, nuk ka pasur asnjë humbje, ka qenë gjithmonë solide dhe kjo është një element që është vlerësuar edhe nga shtypi italian, të cilët thonë që duhet pasur kujdes nga kjo skuadër se është shumë e organizuar në mbrojtjen mes fushë dhe nuk kalon në aventurë. Në këtë aspekt, në aspektin e teknikës, ju si e komentoni? Domethënë në fillim të fjalës time, sapo e thash që në ndryshim me ekipet e tjera holandeze që janë shumë agresive në sulm, por gjithsesi këto nuk ndryshojnë. Pra atë lojën sulmuese këta kanë një garanci. Për shkak se të gjithë lojtarët i mësojnë që të jenë me një bagazh të mirë teknik, i mësojnë që të luajnë përpara, i mësojnë që mos të kthehen shumë pas, dhe këto janë avantazhet që kanë ekipet e holandeze. Por nëse Feyenoordi duhet krijojë 5-6 raste që të shënojë një herë, Roma apo një ekip italian i mjafton një gjysmë rasti për ta shënuar golin. Dhe në finale këto janë statistika që blen shumë. Pra nëse sepse sa më pak të dalësh përpara, aq më shumë, aq më pak konsum fizik ke. Dhe nëse je i afërt që atë pak rast ta çfryzosh dhe ta kthesh në gol, atëherë ti je maksimalisht i fituar. Pra ke shënuar, ke marrë rezultatin në fushën e lojës, nuk je i lodhur dhe pret kundërshtarin. Ndërkohë që kundërshtari, i cili është një ekip i cili prodhon, dhe po ta them sinqerisht që rastet do të jenë më shumëta për Feyenoordin, por që ka mangësi të shënimit golit në rastet që krijon. Pra i duan 4-5 raste shënojë një herë, Roma me një herë, me një herë gjysëm ta shënon golin. Tani do ndjekim një kronik për të marrë impresionet e tifozëve holandez, të cilët kanë ardhur në Tiranë, kanë shijuar kryeqytetin. Holandezët erdhën në Shqipëri për të mbështetur skuadrën e tyre në ndeshjen e Conference League përball Romës. Por Shqipëria i ka surprizuar. Njerëzit ua kanë fituar zemrat. I love it. E dashuroj, fillimisht njerëzit janë shumë të këndshëm. Kjo është e rëndësishme. Kam udhëtuar në shumë vende dhe njerëzit nuk janë kaq të dashur, këtu mund të flasësh me kudo, janë të ëmbël, kudo ku kam shkuar në hotel apo në restorant. Njerëzit janë të këndshëm, më shumë se sa në Holandë, realisht e kam. Më së shumti, janë entuziast për të çmime të cilat i konsiderojnë mjaft të ulta. Andej nga vij unë, një birë kushton 30 euro, ndërsa këtu është shumë lirë. Çdo gjë është e lirë, bira gjithashtu. Çmime shumë të ulta. Nëse i blen këto në Holandë kushtojnë 20 deri në 25 euro, ndërsa këtu 10 euro, diçka e tillë. Pra është shumë më mirë. Këtë herë kanë ardhur në Shqipëri si tifozë të Feyenoordit, por atmosfera dhe mikpritja që kanë gjetur këtu do t'i rikthejnë sërisht. Po, Tirana është një qytet i bukur dhe mendoj se do të rikthehem sërisht. Mendoj që do të rikthehem. Po.
Jemi në studio, impresionet e tifozve holandez janë vërtet për të vlerësuar për atë se si ata e shohin Tiranën. Zotëriza, kjo do ndikojë në aspektin pozitiv edhe për turizmin që të vinë dhe të rikthehen për ta vizituar sërish Tiranën. Kjo është ajo që fiton Shqipëria interesisht. Shqipëria fiton promovimin. Pra Tirana nga sot dhe nesër do të jetë një pikë referimi për të gjithë njerëzit sepse do të shikohet me realitetin konkret që është një qytet i jashtëzakonshëm, që një qytet mikpritës, që një qytet që i plotëson të gjitha kushtet për të vizituar dhe që pransaj ndodhen të gjithë gjërat. Pra ka janë malet, janë detrat, janë liçenet, janë pika turistike, janë atraksionet e shumta që ka Shqipëria dhe ajo që neve mbajmë sot tradicionale janë ushqimet të gjitha trevave, të gjitha anëve, të gjitha shteteve që janë fshinë me ne. Pra, unë mendoj që një njeri të vinë Tiranë, një njeri të vinë Shqipëri, e gjen të arsyeshme dhe kjo do të jetë një start i mirë për të promovuar turizmin shqiptar, i cili mund njohë kështu zhvillime shumë të mëdha edhe nga finale që sapo do të luhet, që do të luhet nesër. Klubi i Feyenoordit është një nga klubet që deri në këtë moment e ka promovuar shumë Tiranën. Vetëm gjatë momentit kur avioni i tyre mbërriti në Rinas, ata bën një titull në Twitter që mbritën në Shqipërinë e bukur, në Tiranën e bukur. Pra ishte me vërtet një citim shumë domethënës që ata e vlerësojnë shumë të vend, duhet kjo vërtetohet edhe nga deklaratat e tifozëve të tyre, të cilët deri në këtë moment po paraqitohen dhe po kalojnë një afërsitet në kryeqytetin tonë. Gjithë të kadhen nga ata tifozë që ndoshta edhe kanë tepruar, nuk e di, mendimin e regjisë, shohim një moment, një episod i pakëndshëm fakt, një tifoz i cili shkon tek autobusi i Romës dhe urinon. Kjo video është bërë virale në social media. Ok, në momentin që do kemi këtë video, pra ndodhin dhe këto riza nga tifozët cilët janë gjithmonë. Këto janë të pashmangshme. Nuk ka se si të quhet një tifozri të jetë e civilizuar, të jetë e nivelit lartë. Tifozri është tifozri. Pjesa më e madhe e ekskursionit të tyre në një vend do të thotë që konsumim alkooli pafund. Kënaësia për të parë një ndeshje futbolli shoqërohet me kënaësinë për të pirë alkool. Pra ata kanë atë lezetin e vet, vinin në shtet aty, duan të festojnë, duan të entuziazmohen, duan të konsumojnë alkool, duan të shkojnë në stadium, të brorasin, të mbështesin ekipin e tyre dhe në pjesën më të madhe të rasteve ose në shumicën absolute të rasteve, në pak raste janë që kanë ndryshime nga kjo që po them unë, të duartrokasin dhe fitusin. E qartë, ja ndjekim insertin dhe kthehemi për të folur sërish. Duhet i pranojmë edhe këto nga tifozët holandezë, cilët një thumbim... Dim se ku është marë praktikisht kjo, sepse... Kjo është e autobuzi i Romës në kryqytet. Po ku është autobuzi, ku është vendosur? Nuk mendoj që autobuzi i Romës... Fillimisht ishte vendosur në Rinas. Autobuzi i Romës jetë lënë i pa njerës, pa të pa, dhe më thënë... Pra të ndohë që është Rinas, pa dhe nga pame që vërre nuk më dukë në Tiranë. Se ndoshta... Edhe në qofë se ka ndohë në Tiranë, pra nuk është që ke vështirë që ta kuptosh që është ka ndohë në Tiranë, që të lesh autobuzin pa vëmëndin e askujt, edhe pasaj aty të afrojnë tifos kundështarë. Më thënë, mund tjetë diku tjetër dhe mund tjetë diçka në gjashme. Për ta kundështuar, do të ketë shumë yje në Tiranë. Fation, çfarë ke arritur zbulosh, do ketë emrat mbledhje si Bonjek, Toti, Gullit? Do jetë Francesco Toti ka konfirmuar se do të jetë prezent në Albania. Para pak orësh ka mbërritur presidenti Aleksandar Ceferin me legjendën e futbollit kroat Zvonimir Boban. Deri në këtë moment, do pritet të ketë edhe trajner të njohur si Antonio Conte, që jetë prezent, pra shumë personalitetet mlejnë të futbolit botëror, do tjenë nesër në tribuna VIP të Albania për par finalen historike të konferensë ligë. Tribuna VIP e cila nuk pret tifos, pra është akredituar vetëm për personalitetet. Vetëm për personalitetet që UEFA do të ftojë dhe për personalitetet e Shqipërisë. Pra e gjitha tribuna që është mbi stolat e ekipeve që do të luajnë. Kurse pjesa tjetër e stadionit është për tifozët. Për tifozët. Disa për të bërë një batutë. Kjo finale e shihoi edhe mosmarrveshjet, polemikat dhe diskutimet që kishte me qeverinë shqiptare duke parë se sot në ekspozimin e trofeut të Conference League pam zotin Armand Duka, presidentin e FSHF-s, së bashku me kryetarin e bashkisë Veliaj. Ne në aspektin tonë nuk kemi polemika. Ne duam që futbollit i bashkoj njerëzit, e vetëmja gjë që kemi neve është që nëse dikush ka një dëshirë për të luajtur futboll, neve të organizojmë në mënyrë tillë që këtij t'i plotësohet dëshira. Pra ne ta çojmë futbollin tek secili prej njerëzve nga mosha 5 deri te 80 vjeç, tek secili prej njerëzve që ka dëshirë të luajë futbollin, ne çojmë futbollin me të gjitha mundësitë që kemi.
Pra topin e futbollit, materialet sportive, fushën, arbitrin, mënyrën se si do të luajë, mënyrën se si do të stërvitet trajnerin e kështu me radhë. Pra, nëse arrim këtë, ne kemi fituar shumë, por mbi të gjitha ka fituar shoqëria shqiptare dhe shteti shqiptar. Të vjen keq që evente të tilla, ngjarje të tilla sportive gjithmonë duan të merren dhe të rriqen nga politika, sikur jemi ne ata që i sollin dhe jemi ne që sollim suksesin. Këtu, shiko. Këtu është, domethënë, duhet bërë qartë në njëherë që personaliteti vetëm që ka bërë të mundur që Shqipëria të pres dhe të realizoj finalin Europa Conference League, është presidenti Federatës Shqiptare të Futbollit, zoti Armand Duka. Pra, unë mendoj që pa mbështetjen e zotit Duka, pa mbështetjen e presidentit ton, kjo finale nuk do të zhvillohet në Tiranë. Dhe kjo është, domethënë, do ta themi hapur dhe për më tepër janë pastaj në vazhdim të kësaj të gjithë njerëzit që punojnë në Federatën Shqiptare të Futbollit me një angazhim maksimal të sepse bëhet fjalë për njerëz që punojnë deri në 18 orë në ditë. Janë të angazhuar dhe programuar bashkë me specialistët e fushës të UEFA-s dhe janë në të gjithë pozicionet e tyre për të organizuar gjithë të punë, sepse po ta shikoni, aty do të luajnë dy ekipe nga 11 veta, e do të janë 22.000 veta stadium, por janë 10.000 të tjerë që merren vetëm me organizimin e këtij eventi. Absolutisht. Kemi mbërritur në fund të Sport Magazin shkurtimisht një batutë, një parashikim baze sa i përket finales. Unë mendoj që fiton Roma. Zotë Riza, se ti edhe i sakt me këto parashikime. Për mua, shikon, ajo që duhet fitonte ishte Shqipëria, ajo që duhet fitonte ishte kryeqyteti, ajo që do fitonte detyrimisht është Federata Shqiptare e Futbollit. Në këtë aspekt ne jemi të fituar. Por në aspektin e ndeshjes, le ta lëmë fushës, sepse mund të ketë surpriza që ja vlen ti shijosh në përmjet ndeshjes. Mirë, Zotë Riza, faleminderit që ishën Sport Magazin. Faleminderit, Fatjon Baza. Miqtë të Sport Magazin, kemi mbritur në fund të edicionit për sot, duke falenderuar për vëmendjen. Bashk, mirupafshim.